Kjo është një çështje shumë sensitive natyrisht, është një çështje e shqetësimit ton dhe tim të përditshëm se si t'u gjendemi më pranë pensionistëve dhe natyrisht që sado ne t'i ngrejmë pensionet, asnjëherë nuk do mund dot t'ja themi vetes dhe pensionistëve jo që kemi bërë mjaftueshëm. Asnjëherë nuk është mjaft. Por fakti është se ne kemi ndërhyrë për herë të parë në gjithë historinë e këtyre 30 viteve për të rindeksuar pensionet dy herë brenda një viti. Dhe po t'i referohemi situatës në aspektin e numrave, atëherë ne kemi një rritje afro 10% të pensioneve krahasuar me më parë. Kemi bërë dy indeksime, njërin në muajin prill, siç bëhet çdo vit, dhe tjetrin pikërisht duke nisur nga muaji tetor, në mënyrë që t'i gjendemi pensionistëve për të përballuar pikërisht goditjen nga inflacioni në ushqimet bazë. Dhe ajo që është fakt është që pensioni është rritur me mesatarisht 15.000 lekë në krahasim me ku ishte. Nuk është absolutisht shumë, por është shumë më shumë se sa çfarë ishte në një situatë si kjo, kur sigurisht çdo rritje është e nevojshme për të përballuar të përditshme në raport me një inflacion që sidoqoftë duhet ta themi, Shqipëria po e mban në një kontroll relativ në raport me vendet e tjera. Po të shikoni normën e inflacionit, të rritjes së inflacionit në rajon, kemi nga Maqedonia e Veriut afro 17%, tek Kosova 13%, tek Serbia 13.diçka%, ndërkohë që rritja në Shqipëri e gushtit ka qenë 8%. Në totalin e vetë, në 8 muaj, inflacioni në Shqipëri është përsëri një shifror 6.diçka%, ndërkohë që vim në vendet e rajonit me mbi 10-11%. Këto nuk janë shifrat e mia, këto nuk janë shifra të nxjera nga qeveria, këto janë shifra të Eurostatit. Patjetër që duhet bërë më shumë, por ama ka dhe një element tjetër që rritja që vjen me valin e dytë të mbështetjes, jo vetëm për pensionistët, por edhe për shumë të tjerë, është një rritje e qëndrueshme. Pra nuk është një paket e cila ka një afat, por është një rritje e cila konsolidohet më tutje në vitin e ardhshëm, ku jemi gati të vazhdojmë të bëjmë indeksime sado të ndjeshme, si rezultat i një inflacioni që askush nuk e parashikon se si do shkojë. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.